Në biltenin e policisë është regjistruar një aksident dhe një privim nga të një mashtruesi. Një 33 vjeqar nga Tetova ka aksidentuar një biciklist plak nga Tetova. Aksidenti ka ndodhur në rrugën Video Jasmilevski Bato në Tetov, kur vetura e tipit Opel Corsa me targa të Tetovës e drejtuar nga 33 vjeqarja më kën nga Bërvenica, ka goditur 60 vjeqarin me biciklet nga Tetova. Biciklisti si pas policis ka marrë lëndime trupore në këta aksident dhe është dërguar në spitali në klinikën të Tetovës dhe pas marrjes së ndimës së parë është lëshuar për kurim shtëpiak. Policia Tetovës ka bërë të ditur se është arrestuar një 38 vjeçan nga Tetova, i cili ishte i dënuar për vuajtjen e dënimit prej 5 muajve. Gjësttar të sektorit për punë të brendshme në Tetovë sot paradite kanë arrestuar 38 vjeçarin RM, i cili ishte dënuar për veprën penale majtrim. Pas arrestimit ai është dërzuar në burgun e Tetovës për vuajtjen e dënimit, njofton policia Tetovës.